Kryetari Bashkisë Kamzes, Xhelal Mziu, është arrestuar këtë të premte nga policia e Tiranës, teksa ndodhej në një lokal pranë presidencës. Bashkë me të është arrestuar dhe drituri juridik në këtë institucion Altin Hoti. Kryebashkiaku u prangos me urdhër të prokurorisë së Tiranës, pasi akuzohet se ka kryer shkelje duke krijuar pabarazi në tenderat publik në bashki. Arrestimi vjen pas një periudhe hetimi që ka kryer njësia task force e krimit ekonomik në prokurorinë e kryeqytetit, e cila i është drejtuar gjykatës për të vlerësuar masën e sigurisë. Nga hetimet rezulton se ka prova se dy shtetasit kanë abuzuar në tenderimin e rrugës Valias i Ri Laknas. Gjatë kësaj gare, Komisioni i Tenderit në Bashkinë Kamës ka skualifikuar një prej kompanive pjesëmarrëse, por kjo e fundit i është drejtuar instancave më të larta për përjashtimin e saj, e konkretisht Komisionit të Prokurimit Publik, i cili i ka dhënë të drejtë. Por nga ana tjetër, Bashkia e Kamës ja kishte dhënë të drejtën e ndërtimit të rrugës një kompanie që nuk kishte marrë pjesë në tender. Në këto kushte, prokuroria i është drejtuar gjykatës për masën e sigurisë dhe gjykata vendosi burg pa afat për kryebashkiakun. Xhelal Mziu drejton Bashkinë e Kamzës për disa vite me radh, i zgjedhur nën siglen e Partisë Demokratike. Ai është i dyti zyrtar i lartë vendor që akuzohet për shpërdorim detyre pas kryetarit të Bashkisë së Vlorës, Shpëtim Xhika.